gjuha amtare, tutaj në Shqipja, po shkalafitet, po shkalafendet, gjithë edhe në fjallë që i ka fjallur gjuhë Shqipë. Dhe deri të fonetika, një kujdestare djali tim, që është me autizm djali, dhe ajo, ishte kujdestare në shkollë, shkoj për specializim në një qendër për trajnimi për mësus ose edukator fëmijësh autik. Pas e të shkonda tjetë, e thrisë e djalin tim, kërë vijon ta, shkoj në shkollë të Amerja, Gesi, o Gesi, Gesi, hajde, erdi nga Kanadaja dhe shkohet me në djarin njërë, që kështë shumë mjetë, shkohet të Amerja, ajo, Gesi, për diri këtu, por, për diri këtu, pa besushme, ha? Është e pavesueshme. Ne e mbërë tonë, jo, ne themi wow. Wow, jo, wow, po e kemi thënë, wow, mos, jo more. E për e pas është presion i anglisës. Po, perfekt. Ose në një themi ups. Ups, po, ups. Në vjen një fjallë tjetër në gojë, pësë po e themë. Se s'ka faj nëna. Ups, po, por pastirëmat janë klithma të shpirtit, që dalin nga thelësia e shpirtit. Kjo, ups, po, e i para, por, ah, oh, perfekt. Shumë mirë, më mirë prishet, shkëllqyshëm, fantastik se ka ju në shqipë. Jo, perfekt. Në si mbjemër ka i përsosur, i përkryer, iku, perfekt.